Privilegj edhe motra, zonja dhe zotri, nëna dhe babalar, gjyshe e gjysher, banor fisnik të Delvinës së krenaris së të parëve tanë, Delvinës kësaj bashkësie njerëzish të mrekullueshëm, të qetë, punëtor që kanë ditur të japin kaq shumë vendit ton, njerëz të penës, njerëz të dijes, drejtues, udhëheqës, themelues të shtetit shqiptar. Jam i lumtur që ndodhem sot këtu në rrugtimin ton nga jugu në veri, sot nga Saranda në Tropoj. Në nënt ndalesa, nënt, njësoj si nënta, shifra jon, numri ynë, nënta e ndryshimit me 25 prill. Kudo ku kam qenë këto javë e këto ditë, prek entuziasmin dhe dëshiren e njerëzve për ndryshim, prek padurimin e nënave, për ndryshim për fëmijët e tyre, prek padurimin e fermerve që kanë kaluar 8 vitet vështira, për ndryshim, prek padurimin e babalarve, për të bërë realitet shpresën dhe dëshirën e tyre për të mbajtur këtu fëmijët e tyre, dhe padurimin e të rinjve, entuziazmin e tyre, sepse dita po vjen, ora po vjen, për të rihapur së bashku rrugën e Shqipërisë, si gjithë Europa, rrugën e Shqipërisë, antare të bashkimit Europian. Vlezër dhe motra, ndryshimi ndihet kudo, ndihet në sytë tuaj, në zemrat tuaja, shpresa tashmë ka mbritur dhe është e pandalshme dita që Shqipëria, Delvina, të kthehet tek Zotrin e saj të vërtet, që jeni ju, populli i saj, qytetarët e saj. Këtë shpresë për ndryshim, këtë dëshirë të papërmbajtshme për t'i dhënë fund 8 viteve të vështira, e shoh dhe e prek edhe tek socialistët e thjeshtë, të cilët njësoj si gjithë qytetarët e tjerë, kanë ndarë të njëjtat vuajtje, kanë ndarë të njëjtat sfida, por e kanë ndjerë dy fish dhimbjen. Dy fish, sepse ata kanë besuar, kanë punuar për fitoren e Partisë Socialiste, kanë votuar për Partinë Socialiste, dhe sot janë dy fish të shgënyer, dy fish të zemruar, dy fish kokullur. Ju them sot socialistëve, ngrijeni kokën, bashkohuni me ne, vëllezër dhe motra, një familje, një popull, një komb, bëhuni pjesë e ndryshimit, ejani, votoni për numrin 9, ta ndryshojmë Shqipërinë! Bashkë për ndryshim, bashkë për ndryshim, bashkë për t'i kthyer shqiptarëve shpresën, bashkë për t'i dhënë rinis perspektivën, bashkë për ndryshim, të votojmë numrin 9 dhe të hapim rrugën e mirëqenies të ekonomisë dhe të rrogave e pensioneve të larta për çdo shqiptar, sepse ne kemi një plan që do të mundësoj që banorët punëtor të Delvinës e të mbarë Shqipërisë të mund të gëzojnë frytet e djersës tyre. Ne e dim fare mirë se kjo tokë e lashtë ka thesare. Thesaret e parëve tanë ndodhen nëntë. Thesaret e tjera me cilat nga ka bekuar Zoti ndodhen bitë. Djersa e fermerit Delvinës, djersa e fermerit shqiptar e vadit tokën shqiptare çdo ditë, por nuk sjell mirëqenie për ta, sepse qeveria në ikje dhe kryeministri në ikje
e bëri naftën më të lirë për jahtet, se sa për fermerët, është kështu apo jo? Sepse 8 vite më radh, projektin që ne nisëm, Kardhish Delvin, e la në vend numro, mbeti në balta i projekt, si që mbeti në balt gjithë Shqipria, gjatyre 8 viteve. Ky është një projekt i cili nuk bëhet vetëm për Delvinën, por bëhet edhe për Sarandën, bëhet për turizmin, bëhet për Shqiprin. Ai do të mundësoj që prodhimet e mrekullueshme të fermerëve të Delvinës të kenë mundësi të transportohen drejt tregjeve të vendit dhe tregjeve ndërkombëtare, duke shmangur qafën e bukur, por të vështirë të muzinës. Por 8 vite me radhë, Edi Rama e la të projekt në balt, si që la në balt fermerët Delvinjot, si që la në balt fermerët Shqiptar, si që la në balt rinis Shqiptare, si që la në balt pensionistët Shqiptar, dhe tani ka guximin të vit ju kërkoj edhe 4 vite të tjera, edhe 4 vite të tjera, pas 8 vitesh, që i la qytetet tona në errësirë, e la vendin ton në errësirë, i la banorët, qytetarët e këtij vendi, në varfëri dhe mjerim, mos ja hapni derën dështimit për herë të tretë, nuk ka kërcënim më të madh për familjet shqiptare, nuk ka kërcënim më të madh për Shqiprinë, se sa edhe 4 vjet të tjera, si këto 8 vite që e lanë Shqipëri në vend numro. Ai e kupton, e ka mësuar, tashmë, se me 25 prill, shumica dërmuese shqiptarve do të votojnë për ndryshimin, do të votojnë për numrin 9, do të votojnë për aleancën e ndryshimit. E ndjen etjen tuaj për ndryshim. E ka kuptuar shpresën që është rindezur në zemrat e shqiptarve, se ne mund ta bëjmë realitet punësimin për rinin, se ne do ta bëjmë realitet hapjen e negociatave brenda 100 ditëve të para të qeverisjes së re. Ai e kupton se ne do të mund bëjmë realitet të gjitha zotimet tona, ndryshe nga premtimet e 8 viteve që nuk i mbajti, por i shkeli një nga një, dhe tani kërkon të bëhet pjesë e qeverisjes tonë. Përgjigja ime nga Delvina, njësoj si nga Saranda, është jo, nuk ka për të ndodhur, koha e Edi Ramës ka mbaruar, erdhi dita për votën tuaj, për ndryshimin, për shpresën, për rindezjen e besimit në familjet tuaja, në tokat tuaja, në pronat tuaja, në këtë treftë të mrekullueshme. Ndryshimi nuk vjen pa larguar Edi Ramën. Këtë e dini ju, këtë e di ai, këtë e di gjithë Shqipëria. Ndaj vëllezër dhe motra, le të bëhemi bashk, krah për krah, si një familje madhe, duke përfshirë qindra, mira socialistë të ndershëm. Le të themi dhe atyre se ndryshimi që po vjen me 25 prill nuk do të na ndaj, por do të na bashkoj, se qeveria arshme do të jetë qeveria njerëzve të thjeshtë, se unë do t'jem kryeministër i gjithë shqiptarëve. Dhe të gjithë do të përfitojnë nga ndryshimi i vërtet në arsim, në shëndetësi, në ekonomi, në bujqësi, në rritjen e rrogave dhe të pensioneve, sepse ky vend i mrekullueshëm, njësoj si Delvina, kjo trev e krenarisë dhe e punës, i ka të gjitha mundësit që t'i bëjmë këto mundësi të punojnë për njerëzit e Shqipërisë, që Shqipëria dhe pasurit e sajt prodhojnë mirëqenje dhe pasuri për të gjithë Shqiptarët
votoni numrin që të bëjmë të mundur arsimimi dhe punësimin e rinis Delvinës e mbar Shqipëris me 25 prill, votoni numrin që të bëjmë të mundur rritjen e pagave dhe pensioneve, investimet e huaja, turizmin, zhvillimin ekonomik me 25 prill, votoni numrin për ndryshimin që doni, për ndryshimin që meritoni, me 25 prill, votoni numri 9, Delvina fiton, Shqipria fiton.